إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، الله në madhuara falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob i dërguar i tij. Të ndërua Lazer, në takimin e kaluar, në xhuman e kaluar, kemi përmendur një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili përmend se si duhet të jetë një musliman dhe kush i takon dhe kujt i takon që të jetë i radhëve të muslimanëve. Në kodrë të kësaj ka përmend pejgamberi alayhi salatu wasallam se ai që na mashtron nuk është prej neve. Dhe kemi thënë se mashtrimi është nga mëkatet më dha dhe ai bëhet në forma të ndryshme. Mirë, por padyshim të ndryllozër se forma më e keqe e mashtrimit, forma më e rrezikshme e mashtrimit është atëherë kur njeriu e mashtron veten e tij. Atëherë kur njeriu punon në të kundërt në asaj që e din se ai është vetë ashtu. Dhe Kurani të ndërruazër jo rëllëherë fletë për këto antë e brendshmet njëriut, duke e qitë në pahë njëriun se kush jetë ti realisht, cili jetë ti, që njëriut ta njëhë vetë në ti, nga se nga begatit më të mëdha është njëri me edit kush është taj, me njoftë njëriut vetë në ti, nga se kur e njëhë vetë në ti, mirët ma që i përket, edin diri ku është kufiri i ti, e kështu më radhë. Në kuadrë të kësaj, Allah Gjellewal në një jetë thëtë, belil insanu ala nefsihi basira, walau alqama adhira. Allah Gjellewal fletë për ditën e gjykimit dhe fletë për dhënë e logarisë ditën e takimit me te, dhe fletë se njëri u i din punë të veta. Dhe pasaj Allah u thëtë, belil insanu ala nefsihi basira. Ma dje njëri u është shumë mirë i informuar, është shumë syqel karshi të metëve të ti, karshi lëshimeve të ti dhe karshi mëkatëve të ti. Walau elka me adhira, edhe pse ai të nëtën me shfajsu vetë vetën, njëri unë nga natyra ti të nëtën me mbrojt vetë vetën, ai prapë se prapë e din se ku është faje. Ma dje njëri unë të në dhe zërë nga kryenetësia ti, dhe nga këmgullia ti në këtë vest të keq, të nëtën që dhe para Allahot më u shfajsua e din se ka faj. E lirë më njët në kësaj bote. Andaj, Allah në mëson që ti këthemi veteve tona. Mos të tentëm që të shfajsohemi ne e të hudhim fajnë dikun tjetër. Mos të tentëm të arsujetohemi atër ku nuk në takën arsujetimi, par të jetojmë realitetin. Mos të jetojmë imaginatën, mos të jetojmë në mashtrime, mos të jetojmë në trillime, të jetojmë në realitet, i mirë, i keq, kjo që është, këta që jemi, thuaj vetës tënde, kjo që jam, praraje vetën tënde. Nuk ka ikje me e keqe se njëriu me ikë nga vetja ti. Nuk ka mashtrim me i madhë si kur që e përmenda se njëriu me e mashtru vetën e ti. Nga se njëriu kur ikë nga vetja ti, ku ka me shku? Nëse njëriu nuk e pranën vetën e ti qëfar është, e kë ka me e pranu. Rëndaj Allah në mësën që të jetujmë realitet, të qelim sytë, të shojmë ku jemi realisht, dhe pastaj pre aty, të vazhdojmë tu të jetë drejtë për mirësimit. Nga format e këti arsujetimit të pa qëndrueshëm të ndruazër e qëndrueshëm të, dhe të këti vetë mashtrimi është kur njëriu të në tënë, me e përshkru gjendin e ti, me e arsujetu vetën e ti, me u shfaqë se nuk ka mundësi që të përfiton një përgjigje të caktuar fetare për t'ja legjitimu veprimet e ti e që ajë nuk e meritën atë përgjigje. Ndodhë që njëriu me arë me pyt dikën nga gjallarët,
e kam gjendjen kështu, e kam kështu. Ai e din realisht a është gjendje ashtu. Mirë po aje, përshkun këtë gjendje që të përfitën lehtësimin e caktum, e që në këtë rast këti nuk i takën. Dhe e mashtron vetën e ti, duke të mendu se kështu edhe Allahun e mashtron. E nuk dhezë, nuk shkon. Të regojë gjendje që farë ashtë. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thatë në vëzër. Ndodh që të vinë të kune, shiko që farë tha i dërguar jonë. Ndodh që të vinë të kune dë njerëz, në mos pajtim me zveti. Njërin nga ta, shumë më orator, shumë më bindës se tjetëri. Dhe ndodh që t'ja ndaj drejtsin këti të parit, përshka këtë argumentëve që i prezentan dhe mungesë argumentëve të dytit, nuk din me folaj. Thot, ati që ja kam da, haku në vlaut vetë, ta din se aje që ja ka marrë është hise e gjëhnemit, nuk është e mirë dënjës. Ti e menë këtë dënjën i përgjigje, e menë i lecim, por ti e din realisht atë takon ty e lecim, apo nuk atë nuk takon. Pra ndaj, të bëjmë i të sinqertë, ti njojmë mundësi qëfar i kemi. Sa njerës të vinë për shambut, unë e kam dëshim e bo këtë punë, po nuk mundem, e din ti shumë mira mundesh, a nuk mundesh. Kisha pasër që i mu largu nga kjo e keqe, po nuk po kam mundësi. E dinti, Allahu Gjellera thot, e dinti në brendin tënde, a ki mundësi me u largu, apo bëhet fjallë për një knatësi që e ki fështir me e braktis. Nga kuptimet e këtjejit e të nërëzër që Allahu thot, këthehju një vetës juaj, këthehju një realitetit, mos e të një mashtrim është edhe që njëriju të nërëzër ta merë mbi vete gabimin që e ka bërë. Njëri është i tilë që me kokëforsin e ti të nëtën të shfajsuat si kur që e përmenda. A i të nëtën për Allahot mu shfajsu, e din që Allahot gjenë në adin kush ka qenë, e lërëmë në këtë botë. Nësë që i kemi nevoj që me dëvërtet ta kuptëm dhe këtë jetë, në të gjitha nivellet, të gjitha shtresat, të gjitha kategorit, që të marim përgjëtsin e gabimit kërë kanë bërë. Dhe mos të hudhin fajet dikun tjetër. Por ajtë thëtë, unë kam gabu, unë kam mendu, unë dështëta kam premtu, po ja që nuk po më i mja dolë. Mene përgjëtsin. Nga se ti edin shumë mirë ku është faji. Mirë po të shfajsohemi në logaritë të fajsimit e dikuj tjetër, nuk është udhëzim kuranor. Nuk është morali besimtarit. Nga se Allah Gjallahu Ala, kom në amonë në përgjëtsi, dhe do tjetë logaritënja konform asoj që Allahu e din, jo konform aftësis tonë për shfajsim. Përndaj, sa rëndodhë në shkollë, në familje, e kështu më radhë, do mënë, mos me pas guximin me marë fajnë për sipër, unë e kam bërë. Letita edhe prindi, pse jo, kam gabu. Letimësën edukat antartë e familjes, se kur gabën dikush, te merë përgjësin, kam gabu. Dhe te merë fajnë, mbi veti, dhe ajlet i bartë pasojt e këti faj, por jo tja faturan dikuj tjetër fajnë e ti nga se kjo është e keqe. Sare për shumë lëshime, për shumë probleme që kemi në shoqëri, nuk e marim përësin në mbi vete. Mene përësin të, gjithë kush për neve e ka ka një hisë të fajt për a që farë përndodhë të një. Dikush ma shumë e dikush ma pak. Mirë, po gjithë kush për neve ndoshtë ka pas mundësi me bo ma tepër, sa që e ka bërë. Prandaj, marja përgjësit mbi vete dhe marja e fajnë mbi vete hap rrugë për përmisim dhe na mundëson që tecim për para, ndërsa shfajsimet dhe arsujetimet e vazhdushme na bënë që të vendnumrojmë vazhdimisht dhe të presim gjithmon për dikujt nëso ne gjithmon jemi atat pafajshmit e kështu shoqëria nuk esë për para. Nga se Allah tha belin insanu ala nefsihi besira, njëri u e një vetën e ti. Nëso njerës përshemë më thonë, nuk po kam kohë me bu këtë punë, se e kësha bu. E dinej vetë a ka kohë, nuk ka kohë. Nëse një nuk mund të apërcilim dike 24 orë. E po ti e dina ki kohë, s'ki kohë. Mos u shfajsa. Ta hjekim nga kultura jonë. Ta hjekim nga mentaliteti jonë. Këtë mentalitet të shfajsimit vazhdushum. Të ankesave. Një duhet që të kalojmë të ndërru vlazër. Nga pozicioni i viktimës që gjithmonë na jemi të shkretit e të shkelurit në pozicionin e ati që ka përgjithsi dhe e merë mbi vetë e fajnë dhe jesë për para. I po gjithna me pas, të më thonë, mirë
dhe gjithmonë me qenë të shtypur e të skelur e gjithmonë dikush për në e bën neve, për në do neve keqa kështu më radhë, e na ata matë miret, ata engjujt e paprekur që s'bëjnë më kate, nuk është punë e mirë kjo punë. Allah në mëzën që jetër realitetin, këthehu në tokë, këthehu në realitet, këthehu vetës tënde, mere përgjesin, atër kër ke bëfaj, mere fajnë bë vete, dhe shfajsohu duke u përmirsu, por ju duke fajsu diken tjetër. Nga se të ke fundit, cikur që e përmenda, du me përfundu të në vëzër, mund shfajsohemi në këtë dunjo, mund të arsujetohemi sa të dush, mund t'ja hudhin fajnë dikuj tjetër, gjitha këto mund ndodhin këtë dunjo, mund ndodhin. Mirë po, qëfar i themi Allah Gjellodit në gjykimit? Pejgamberi s.a.s. tenton të me imbrojt diso njerës në Medina, edhe pse ata këshin faj, por tentot e me imbrojt që Allah me i falë. E Allah qëfar i tha pejgamberit vetë? I tha, nëse tim këtë bot, po debadon për ta, dhe po imbron këtë bot, kush ko me imbrojt njëse për Allah të kur dalin? Nuk ka avokatur ditë në gjykimit. Këtu njëri mund bën krime, pagu një avokat fort dhe deli pa fajshëm. Me gjithë që a i vet e din se ka faj, mirë po ka pagu, ndërsa a ka mundësi e njëta me ndodit në gjykimit, e pa mundës mështë. Ande Allah po nga thotë, përmirsojeni trejtimin dhe vetë vetës, merë në prezin këtë dunja që ta keni ma lehtë nesër, për ndryshe, shumë punë të keqë keni pasë, edhe në këtë botë, e gjithë se në botë në tjetër. Allah në mundësoj që mi syqelë kash i gabimeve tonë. Në mundësof të Allah që ta marim përgjëtsin e veprëve tonë. Dhe për shdo gabim dhe shkelje të paguim ne për të fatura dhe jo tja faturim dikujt gabimet dhe fajat tonë. Të jemi një shoqërie cila punën dhe angazhohet dhe pranën se gaban, nga se shdo kush gaban, nuk është ligësi me pranu gabimin, ligësi është me mshef gabimin, ligësi është me jahu dhikujt gabimin, e kjo e ligësi. Mirë për me dalë, burnisht me dhëmë kom gabu, kë nuk është absolutisht e ligë, për kundra zi, është vej për e mirë. Kusht nuk gabon për neve? Andaj, kështë në mësën Allah Gjallahu Ala që tjetojmë në realitet, tjetojmë në suqilësi, ju në imaginata, në iluzunit dhe në mashtrime, nga si jetën mashtrime është jetë e keqe. Allah në rrujtë pejsoj. Kërkoni falin nga Allahu, nga sa Allah është falin së dëshmë shruës. E kulu ka unë i hadha, u e stakfurullah li u lekum, fe stakfurhu innehu hu lë gafurur rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu s-salati wa tammu t-teslimu ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të ndërruazër, kjo që përmenda është shumë e gjerë, ka shumë shembuj, sikur që përmenda prej kategoritë shumë të shoqërisë, çdo individ për neve prej. Andaj, mos përmendja ndonjë shembull që na përket neve, nuk do të thotë se nuk na përket neve. Mirë, po për shkak të kohës së ngushtë dhe natyrës së këtij ligjërimi, i përmendën disa shembuj të përzgjedhshëm, e që ata aludojnë pastaj në të gjitha shembujt e tjerë që neve na përkasin. Prandaj, le të merr çdo kush përgjegjësinë e këtij ajeti mbi vete. Dhe të shikon ka vetja e tij, nga se ky ajet na mëson që ta kthejmë gishtin ka vetja, nga se e njohim veten më së miri, ndërsa ta zvoglojmë këthimin e gjishtit ka tjetëri dhe mos të mirim me të metet e tjetërit, mos të gjurmojmë për të metet e tjetërit, mos të gjurmojmë për shimet e tjetërit, nga se na mjaftojnë të metat tona, na mjaftojnë shimet tona, na mjaftojnë mëkatët tona, para se të dalim në oborën e tjetërit dhe në punët e të tjerëve. Djetarët kanë thënë se nga shenjet e dështimit në jetë, është njeriu me harru vetë vetën e me umarë me tjetërin. Ndërso nga shenet e sukses në jetë është njeriu me umarë me vetë vetën e ti e milion tjetër hatë. Ne duhet që kështu të punojmë. Po me e përmisu tjetërin. Po me e kështu tjetërin. Mirë po, fokusit tjetë ka vetëja jonë, Allah unë e përmisu gjendjen tonë. Të në dhe të përfond, dhe të rejës ta me ka ardhë për javës e kaluar, kanë betë shumë numrat pashitur, unë besoj që ju e keni parasysh rëndësinë e kësaj reviste, edhe për juve, për informim, por edhe për vazhdimin e botimit të kësaj reviste, andaj unë vazhdoj që të apelejte ju që të bashkëpunën dhe të kontriboni
në shitjen e kësaj reviste, sikur që përmend, edhe për informim fetar për ju edhe familjet e juaja, por edhe për vazhdimsinë e botimit të kësaj reviste që elhamna që sa dekada vazhdon me ushit dhe me botu në vendin tonë, si një nga revistat që pa dyshim informon si duhet komunitetin tonë me ato çështje fetare që ju përkasin. Allah na uzot në rrugën e drejtë. Allah na përmirësoj gjendjen. Allah na dhash guxim ti marrim përsipër gabimet dhe lëshimet tona. Dhe që këto gabime që i marrim përsipër mos tien thjesht për t'u arsyetuar, por tien për t'u përmirësuar dhe për të përpara. Nëse çdo kush për ne përmirësohet, përmirësohet familja, përmirësohet shoqëria dhe vendi. Nëse çdo kush arsyetohet dhe gjun faj dikun tjetër, mbetemi në këto faje dhe në këto fshime. Allahu na ruaj nga e keqja dhe nga fatkeqësitë e lloj-llojshme në këtë dunjë, që kanë mundësi me e vështirësuar në këtë dunjë, por edhe ndoshta më na lehit nga rruga e duhur. Allahu na ruaj. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illa Allah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.